Edhe pse jemi në pikun e sezonit turistik, administrata tatimore ka vijuar kontrollet në të gjithë bregdetin shqiptar. Në total janë inspektuar 6227 subjekte që prej nisjes së aksionit, nga të cilat rreth 40% kanë rezultuar me shkelje. Efektet e këtyre shkeljeve vlerësohen në rreth 90 milion lek. Kontrollet në subjekte kanë rritur ndjeshëm numrin e punonjësve të deklaruar, të cilët deri më tani punonin në të zezë. Sipas drejtorisë së tatimeve, edhe numri i punësimeve sezonale ka pësuar një rritje të ndjeshme dhe numërohen mbi 15.000 punonjës në zonat bregdetare. Ndërkohë, gjatë javës së fundit kontrollet janë fokusuar në rajonin verior, ku kanë konstatuar 375 subjekte me shkelje me një vlerë rreth 12.5 milion lek. Strukturat e drejtorisë së hetimit tatimor të rajonit verior kanë intensifikuar kontrollet në subjekte turistike, të cilat operojnë në Velipoj, Shëngjin, Tale, Patok, Razëm, Valbon e tjerë, ku janë bllokuar 6 subjekte, midis të cilave hotele, resorte dhe restorante. Për të nxitur turizmin në rajonin verior është ndalur edhe ministri Blendi Klosi, i cili ka prezantuar konkursin për promovimin e turizmit shqiptar edhe në rrjetet sociale nëpërmjet nismës Smile Albania. Që zbashku me ju, bashkit, bizneset, pushteti lokal në përgjithësi, njerëzit që merren me botën e turizmit, të gjejnë tek platforma jonë një alat shumë të fortë për promovuar bizneset e tyre. Për të dhënë atyre mundësi që nëpërmjet të rinjve të projektit Smile të afrojmë oferta të tjera turistike. Gushti vlerësohet si një prej muajve me fluksin më të lartë të pushuesve si vendas edhe të huaj në Shqipëri.